Okej, okay, jo, edhe pse e, e, e se keni ti keni marr pjesë në në oh. në në disa, domethënë Abdullah ishte edhe në Kroaci, nuk e di si mani ai ishte ajo, më sisha. a atje si ishte marr, pa të mund sai të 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 shihni çka ndodha atje. Perfekt. Ajo më rëndë. Unë më ndesë për mbylla me një fjali kur erdham. Pse ato janë bashkimin evropian me Asimin. E ne ai dha për gjithë asaj. Mendoj kitë pa, më ishte e qartë. Pse ato janë në Asimin. Okej. Ah. Unë e e kuptoj ju Ta shini pozita apo si jini bashkë apo jini në koalicion apo jini opozit PDI Alianc Që është të ndonjë? Në e një koalicion që e veritar Koalicion Jo se dhe që në deklarata Deklarata jo ina, jo si ina, ne imi vetë Ne imi ne imi me këto ne Me ka kini koalicion? Me bëdë ina me lësë dëmë Alianca është në qeverie, ne mandatari e ka Me ka e kini koalicion? më gjithë, do të ne atë uh, vullnetin e kemi marrë për popullit edhe kemi koalicion bashkë me qeverisën e partit tjera politike në vendë. Ah, ok. Okay. Sinan, dola mirë sërët, uh, podcastin radhës, uh, dhe shfridzim këtë rast të flasim pak për Um, community engagements që i patët. A do i kam lidu gjitha ato community, uh, policy documents dhe, dhe, community engagement të cilët i keni bë Pse vendose ndose meresh me temën të cilën e ke gjithë? Uh, realisht, uh, nështë të të Kisha pas disa varianta të mira, ma inovative për momentin, por uh, realisht kur kam kuptu pre ekspertve se në qofë uh, për një moment uh, një qift qenësh nëse nuk uh, trajtohen, për në periud 6 vjetë, 7 vjetë, uh, do të kemi rreth 50.000 në rrugë. Dhe kjo është situatë shumë alarmante. Uh, trajtimi jo human që ju bëhet, uh, në aspekt që edhe fmi djatë kove të hershmet mëngjesit, do të ose në mbrëmje sulmoheshin, uh, me se ishte koha që në të toftë, këtë një iniciativë tilë që një herë për gjithmonë kjo problematik të mbyllet. A e patë të vështirë? Uh, jo, realisht, sepse kam, uh, gjatë rukëtimit kam pasur të angazhuar ekspert. Më super. Uh, kemi pasur debate publike, kam angazhuar gjitha këto organizata cilën meret me mbrojtjen e kafshve. A të toba e ndë e ka këtë problem? E ka? Do, do, do uh, flasim, më vazhdim si, a e di se të tova e ka e ndë e këtë problem edhe me të vërtet duhet t'japet njëherë për gjithmonë zgjidhje kësaj, kësaj problematike. Sinan, dhe e lexova temë interesante ajo që kishte marr trajtorisht, një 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 problem interesant, cila tangon ë uh, në pjesë konsiderueshme të popullatës në komunën e Sopishtës. Pse erdhi deri te ajo? Si erdhi si erdhi fillimisht deri te ajo ide dhe pse erdhi te ajo ide? Po uh, pikëspori uh, unë vi prej asaj ane, do të thonë jam i lindur në konkretisht në fshatin Patishkarek që bën komunën e uh, Sopishtës, është vend mirë rural, turistik, ajër të pastër, mund të themë së është një prej fshatrave që mund të krasot me fshatrat të Zvicrës, të Italis, apo pjeseve të Europës. Uh, uh ideja ishte që zhvillohet vend turistik, që mund të thithen uh, apo të sjelen investitor të huaj, që mund të zhvillohet vend turistik. Për atë rësio se i shikojmë statistikat kryesore që janë nga iri apo uh, këto agjencit që janë më të njohore dhe më thonë botrare, i shkojmë se i bëjnë ato marketingun apo reklamën e vendeve dzvisrës apo ato të mirë po, as kush nuk e mërë atë iniciativën pëse mështë i shvizojmë marketingun, ato të shvizojmë për vendën tona rurale që janë që kemi që në ka dhonë dhunti prizotit. Ajo iniciativë ishte e kogja e mirë, bërë i bujë pak më të madhe në atë rajon, pëse dhe jemi... Dëmë të regush... Më, më pas më tepër në lidhje me iniciativën, Kurse mu më intereson diçka tjetër, sin, se e di se në komunën e Sopishtës jeni uh, ë do të thonë ka dy këshilltar në në ko të thonë ka të cilët i takojnë bdi dhe një është në, i Aliansës. Bashkëpunojni? Po, kemi bashkëpunim me ato se vrin prej fshatret ku vi. Mir po, atë është. Edhe kur kanë kanë ato në opozit keni bashkëpunu? Po, se ka qenë pri fshatit aty. Mm -hmm. Mir po, uh ajo në komunë u thiqen nga partia opozitare, në do më të në jemi në opozit aty, ato u thiqen nga partia me madhë tash opozitare e blokën Macedonas vëmëra do pëmëne, dhe kryetari nuk shfat që aty interes për ta realizuat projekt, edhe pse a ja propozova që mund të kese një farë farloj pëshmonimi, mërë po nuk e realizoj, shpesem që mandatin e ardhëshmë do mund të realizoj, të implementuat. Ok, falin derit. Vëllak, si është punan në, me projektin që i kishe, që e ki propozu, ku kam betë, ku që ka radhën të në? Çka duhet bëhet? Ëh, uh, fillimisht iniciativat kur janë realizuar ka qenë para periudhës zgjedhjeve lokale. Kështu që ideja ishte që uh, iniciativat që i realizojmë uh, tjenë të jenë të inkuadruara në programin e kandidatit për uh, kryetar komune dhe të këshilltarëve. Njëkohësisht uh, atëherë ka qenë uh, inkuadruar në program ka ofruar zgjidhje reale sepse janë siç e thash uh, janë konsultuar ekspert Uh, pas taj uh, dim si kanë uh, rjedhur në gjarjet, uh, unë nja kanë propozuar edhe kretarit të nishëm uh, uh, të komunës të tovës, mirë po ata nuk kanë gjetur ga dishmëri që të insistojnë që kjo projekt të vazhdoj, tash situata është endema alarmante, sepse edhe kompania cilën ata i kishin angazhuar uh, kontrata i kaskaduar dhe realisht uh, qëndë rrugëve të tovës nuk kanë asë një lojtë trajtimi. Edhe? Që ka bëjmë në të ardhën me këtë punë? Uh, Atëherë të vi alianca për shqiptarët në pozitë që ta zhjithim këtë problem. Në tjense, si më pëlltjenë si me thonë. Okej, okay, uh, Sinan, që arve shërësit ishtë pate kure përpilove i din? A pate më bështetje pi komunë, nëse potencove vetë se je, e, e, edhe si parti politike jeni, e, jeni në opozitë, mirë po edhe komuna u thiqet nga bloku opozitar tani që është në nivel qendror. Do nga VMRO do punë. Kë pas vështirësi të sa mm, e ki një herë është dash marrësh informacione si çfarë kret informacione. Ta mirë po më pas tani, tani kur është aspekti i Implementimit, të ekipa së vështirë të ta, ta, Shika, ta para? Shiko, në fillim të përpilimit idejës dhe gjatë analizimit procedurës se i kumë hyo atë sajtë do më thone kumë analizot dhe në detajnë më të fundit cilën janë shkaqet probleme dhe aty dhe atë faza përfundimtare që ka qenë është atë për i vullnetit të maksimal që kumë anëshu pjesën e kozë që që e fondet e Europiane do më thone që të mos më të mbetën vetëm në letër që janë mësu në para kohë Kam pas target grupe, domethën konkretisht dy fshatrat, apo këshillën bashkiak kë që, që, që të i quhet fshatarëve aty kom informu për gjendjen alarmante që i ka ndodhur. Domethënë që është pjesë në për ato a, fshatra. Pastaj kom pas edhe ekspertë të organizum domethënë firma kompani që veç më mirë në atë pjesë. Ai shkako që e kom pas domethënë prej komunës ekspertët që cilë, të cilën e kom zgjedhur edhe që kemi bashkëpunuar datë analizimit asaj që të mund ta përfundoj komplet atë feasibility studin të cilët uh, quhet, ka qenë uh, kundër si kundër kompani me të cilën bashkëpunon vetëm kryetari i komunës. Mhm. Mm dhe ai pika kryesore është që ende taj kryetari i komunës ishte ajo ja etniteti brenda se nuk mund të investohet në vise ku ka shqiptar. Se ja, ne jemi thon, atë pakicë vogël, domethënë shqiptarëve mund të jemi domethënë atë komunë që rezulton, dhe ende është ai etniteti i mbjellur në proto zemra se nuk mund të investohet në proto fshatra ku ka shqiptar. Unë sa ti e pash, asina nësh nuk sumë konsiderosh me të Bin 180.000 apo, në çfarë se nuk gabova. Gati. Po. 3-4 milion euro pes. dhe më intereson komuna e sopishtë të dim sa sa buxhet ka. Si ke planifiku parat? A, ke ke humbtu për fonde shtesë ku mund merret, si mund merret, çka mund bëhet? Ti më në nëpërmjet një eksperti, i cili e veçmo mirret me këtë fushë, uh, vjen nga Zvicra fondet ka qenë komplet, do më thonë, cigurume nga fondet Europiane, do më thonë, komuna nuk e ka pasat pjesën edhe e ndërhyrës që është prej, nuk e di sa përqin e ka atë komuna të mare pjesë, uh -huh. edhe atë e ja kom hertë në tërkët. Ka pas fondet, do më thonë, prej agencionit për shvillim uh, rural, që mbjene në ingrenësat e Ministrisë e Bujqësisë. Ka pas dy fondet që janë në përmjet uh, Tra Transportit dhe Lidhjeve, edhe në përmjet një drejtorie për shvillimin e uh, rajoneve rurale që i pas aty. Edhe ku kanë gjithë puna tani? Azi nuk bëhet lidhje me këtë projekt. Nuk merr shkaku që puna kryesore apo iniciativa duhet të fillojë prej kryetarëve të komunës ato janë ngarencat. Pika tjetër që është, do, po, do të kommunal, që do thonë që duhet ndërmerret mirë, po patjetër apo duhet të kalojë nëpërmjet këshillit komunal, që komuna do të thonë duhet të heqë dorë me po nejemi aty opozit do nuk mund të nërëhem. Në nëse të shënë në mm -hmm. komunat, heqe e dorë, mirë po dhe pse se besoj hëtë fakt, se pse, kryetari i shtetit ne etnikisht në brapa i ngelur dhe besoj që mandatin tjetër do vije BDI aty me shumicë të votuesve këshilltarëve të implementuar. Okej, okay, faleminderit. Abdullah, më intereson se e the para në atë aspektin se e vetë një mënyrë që të implementohet ajo dhe të vijë alianca. Mirë po, si që ndronë puna, dhe më thonë, dhe presim alianca të vijë kësosat atë atë që e keni nis apo do mund ta bëni edhe tani në në mënyra të tjera se gjithmonë ka mekanizma të ndryshëm për të bë për për uh, ka mekanizma të ndryshëm për të marr pjesë në procesin e vendimmarrjes në nivel lokal. Uh, I di pardoni gjithë? Un jam i angazhuar si këshilltar i jashtëm në parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe aty ka disa iniciativa agjencioni për uh, veterinari, si duket, ka marrë iniciativë që të kryoj disa stacionar në në kuadrat e shtetit, ku ndoshta do të zgjidhej si problem afagjat në kuadër të nivelit të, të, gjithë shtetit sepse mos harojmë, qenë të dhe levizin shumë rënda ditës. Një qenë i pak i ushqyër leviz sreth 60 km rënda ditës. Kështu që problemi duhet zhjithet në rangë republikan që të mund të ja herë mir mos kemi probleme të tilla. Po realisht ka disa lloj programe për të cilat ne edhe mund të mbështetemi dhe mund të ziten pa problem këto iniciativa, po si duket janë lanë anash dhe kemi prioritete më të mëdha se sa të merremi me çendër rrugës. E përmendë që kemi uh. prioritete më është të mëdha, do të thonë është duke ndodhte në një proces procesi migrimit, mund ta qujë se është një proces që mm. si thjesht largon prej prej vendit Qka Qka do i kishtë të një triut si Abdullah Që të qëndroj këtu ku është Ma që një i ti mos uh, Unë thejal besoj Se në qofë ne angazhojemi Aqë sa mundohemi për talon këtë vend Në qofë se që t'i bëjmë gjërat e ndema mirë Mendoj se mund të bëjmë shumë anregull Dhe shumë mirë se sa shumë vende përindimore Mundë si i t'janë energjia është në maksimum, unë kam kaluar disa vendet e Evropës dhe më besoni, do shtam pikpa mjëntime, energji dhe rini më vitale nuk kam parë asë kundë. Uh, insistoj që të rritë ofrojnë ide konkrete për problematika dhe kërkesa tyre konkrete, jo vetën presin nga politika, sepse mos harëm. Uh, moshan politikë është shumë e thyër, është mesatarja nuk e di sa është për momentin, po është shumë e madhe. Dhe tri duhet të ofrojnë vazhdimisht ide të reja, sepse po e shojmë se bota po zhvillohet shumë shpejt. Anë të gjotë zëri i trive në aleancë? Uh, unë jam dëshmitar dhe mendoj që në gjotë, respektohet, alianca për shqiptarët ka pasur edhe kandidate për kretarë komunë tri, Uh, për shembull komunë e Gosivarit, institucione më të rëndësishme udhëheqin 3 ndër moshën 30 vjet. ë uh, kemi pasur listë të i epizodëve i në zgjedhjet lokale në Tetov që fatkeqësisht ë uh, nuk ju dha mbështetja e duhur. ë uh, vjen keq sepse ne uh, gjatë uh, kampanjës zgjedhore vjet ku un kam qenë bartës liste i kemi shfaqur këto lloj problematika ku edhe më herët ta shpjegova sepse njëra nga iniciativat ka qenë qendra rekreative sportive dhe për trit, sepse Tetova ka diku ndi 10000 student, qoftë se nuk gabojmë. Edhe është rrethkuar me shumë komuna të mëdhare të përqark dhe ti si i ri nuk ke ku ta kalosh kohën produktive as 5 minuta diku. Nuk ke, nuk ke ku ta shikosh një ndeshje sportive, studentët detyrohen që nëpër uh, bastorën sportive të shikojnë ndeshjet e kombëtares apo ndeshjet e uh, Ligës së Kampionëve, uh, nuk ka bibliotek, mos flasim për teater, sepse unë Çfarë ke, keni bën këtë drejtim shkurt 30 sekonda? Uh, për komunën e Tetovës apo A. për trinë përgjësi? Po, për komunën e Tetovës, shkurt. Për komunën e Tetovës, ne nuk kemi fatkesish asë këshiltarë, kështu që bara ju bje atyre që u me komunën e Tetovës, flasim për këtë temë. Okej, okay, falem si është gjenja me trinë në komunën e Sëpishtu? është lënë në hares sepse atë pjesë a gjetë gjithë kanë mundur ti shkelin atë aspekt, sepse nuk jo ka dhonë hapsira se janë uh, shqiptarë, nuk mund të theqin, janë pa shkollë në atë aspekt, janë pa edukum, dhe nuk jo e petë hapsira që të miren me politika, po të trigojnë ato probleme që i tangojnë. A si është kualiteti jetës a A kanë tritë kualitet jetë? A migrojnë tritë nga sopishtë? Migrojnë konkretisht, sepse si të ceka, do më thonë, kushtet elementare, gjdo herë, prej që është themilimi i shtetit, do më thonë, që të redhët e një vitë, gjdo rëkot heqka uh, partit Macedonas aty, dhe shumë pak është investimi në ato vende, do konkretisht, ato për kushtet për jetes gjërë, do janë mundu dhe me vetë financët e fshatit, edhe pse unë njëre prej aty jam që kënë jam, uh, do më thonë, kamik në qytek, janë ato, do rruga kryesore, se dhe vetë tema ka qenë kohat moderne problemet e vjetra, dhe rruga kryesore, ujin e pijshëm, do të thon, kushtet elementare do të mbajnë janë për jetë, mungesa e shkollës, mungesa uh -huh. e mjekësisë, mungesa e uh, marketeve apo dyqaneve të familjare, do të thon që mund më meren, dhe që të merren, dhe ato ato shkaqe të kryesore kanë bën problemin që ato të ikin prej atje, do të thon, kushtet familjare për jetesë. Ë, uh, Sinan, sinon, uh, më intereson çka ndryshon te sinani apo Po, që ka është dishka në dryshet e sinani nga ju jo që e kanë seniorët politikë tuaj? Në më dhe që ka të bënë ty në nga atatë të cilët vetë se më janë në funksion dhe janë në, në, në marim vendime kruciale? Që ka bon, të bënë ty në dryshet? është është pak më në jam se jemi qdo ditë në kontakt në thonë me triun, me të mushumin, për atërsyë se jemi edhe studentë, kemi qenë edhe student, tashëm pas diplomike, dhe çdo ditë jam domethënë me çdo moshë të në ndryshme të njerëzve dhe i dëgjoj probleme të ndryshme. Por edhe për fshatrave të cilat janë probleme të kryesore, se mund të di edhe problemet kryesore që tangojnë një fshat i domethënë ku ka shumicë shqiptare, po edhe një fshat ku ka shumicë vetëm turqive, në një fshat ku ka shumicë vetëm maqedonë. Edhe kanë parafarësisht njëjtat probleme kanë aty. Ajo që më bën është i dëgjoj, mundohemi të gjejmë ab zgjidhem atë let, do të thonë që mund të implementohet jo vetëm mbetet në, në letër, dhe ajo që jam optimist është që një problem sa do i vogël apo i madh, të jetë, e detajojmë, e konstruktojmë, e analizojmë dhe shikojmë ku mund të zgjidhet problemi, që mos mbetet kot e kot ashtu. Abdulla, çka e dallon Abdulla nga seniorët e tip politik në partinë e tip politik? Çka mund bon të jetë më i veçantë? Në ndryshim. <coughs> Unë nuk do të kisha thënë, do shta bandryshe, sepse gjithse cili është dikush në jetën e përdiqme dhe kur inkuadrojët në partijë politike vetëm se ka një background profesional. Lëtë themi. Unë, ajo që do të kisha dashur, unë të politik dhe u a rekomandoj trive është mënyra e veprimi dhe mindsetit cili do të ofrojmë në politikë un uh, fatkeçisht un uh, ende se kuptoj se si mundet uh, diskutohet se Alianca për shqiptarët është në fund mandatit dhe a ka punësime, as ka punësime. Një parti politike nuk matet me punësime realisht. ë uh, ndoshta është krijuar kështu uh, mendecia këto 20 vitet e fundit por realisht nuk është dhe Alianca për shqiptarët nuk mendon ashtu. ë uh, uni takoj një mendcie që ndoshta shteti duhet të krijojë kushte më të mira që një njëri të krijojë një vend pune, jo vetëm t'a gjëjë një vend pune sepse tani mundësit uh, uh janë uh, reale dhe me uh, këtë uh, globalizimin dhe me mund të shofim se sa pëndikon uh, inteligencë artificiali në jetën e përdishme dhe rrëtha saj se qëfar të ndodhë pas 5 apo 10 viteve. Uh, këshu që unë mendoj që ndoshta do të kisha dashur që edhe seniorët në partit do të kishin dashur të shohin nga unë dhe nga trit një politikë bërje të re për cilën në kam, kemi nevoj shumë si vend. Në momentalisht momentalisht janë shumë ndodhen afrohemi edhe shumë pak kohë ndaj nga zgjedhjet që ato do jenë para koshme që of tregullta. Kush e ka radhën? Si do shkoni? Bashk ndaras, listat hapura, një list, uh, koalicioni parazdjedor, uh, si janë idet, që uh, ka mendoni fillimisht si Abdullah edhe si Sinan, edhe ma pas të më tregoni se në atë aspektin duke u para kjenë si edhe prezentuës të, të forumit trive në, nga partijet e cilabin. Uh, Unë realisht si Abdullah dhe si antare aljancës për Shqiptarët pajton plotësisht me kryetarin e partisë sepse alianca këtë radhë do të shkojë vetë në zgjedhje është realisht mendimi i shumicës antarëve të partisë sepse ë uh, e kemi provuar lloj-lloj lë koalicionesh dhe shumica janë ndarë rrugëve dhe ata vetë kanë ndarë rrugët, janë ndar, janë ndar, janë ndar. ë uh, dhe unë mendoj se alianca për shqiptarët e ka dëshmuar veten e vet. Është edhe pjesë e qeverisë ku i dha mundësi disa proceseve, uh, kemi figura shumë të tabluara, uh, kemi arritur uh, të realizojmë gjëra edhe nga opozita, mos harrojmë ligjin për nështetësi, uh, jemi partije vetme që nga opozita e kemi shpëtuar uh, propozimin frances, po si duke të askusht nuk meret me atë piesë, meren sepse nuk votoj një deputet apo dikush tjetër, uh, dhe definitivisht me ndojt që kësaj rada alianca për shqiptarët duhet shkoj vetë këto zjedje. Më të ndonë da rrugët. sinan? majë ja që është uh, sasinon çdo erë domethën ia lëm kohës, ia lëm hapësirës. Edhe pse duhet të shikoj Riniën domethën në çdo erë kam atë kam fillu tash me citatin që tash e shkoja Rinis, edhe në çdo event mund domun ta themë lej domethën ta cekë edhe më shumë që Rinia veçmo të bashkohen. Listat e përbashkëta, listat ato domethën ekziston çdo mundësi, nuk është që ato vetë ka cekë edhe kryetarëve veçmo i partisë në atë aspekt kush është për domethënë për frontin evropian, domethënë vetëm jemi afër ndryshimeve kushtetuese të cilat të patjetër ndodhen, e cila është një bar kryesore për të filluar bisedimet. Kështu që gjallëm më mirë kohës, do se koha do e tregon, është dhe edhe ajo fjala popullore se koha është rezultati që e domethënë çdo herë në fund ekziston mundësia, mirë po ato vendime domethënë mirë në organat partijake, do vendosin krizë ja, përgjithshme. Nëse janë rëthanat aty mund shkohet edhe në koalicion. Normal, sepse zjedet për të një sa afrojnë, kryon situatat ndryshme dhe organet partijake janë në ata që japin apin fjallën e fundit. I po, në të organet partijake dhe të ndëgjohet edhe zhiri ju, ja po? Pa tjetë. Shikon, okay. bërë uh... analizat, um <coughs> në pas të asaj dhe të shikon në rëthanat edhe vendosit vendime më njësë. Në ndryshë është kërë më vendosit vetëm një njeri, në pas rezultateve mirët për fundimi. Oke, okay, gjemë, falinderit shumë, ishte kënë e bashkë bisedojmë, kryesisht, fillimisht njerë, për vetë uh, ato dokumentet uh, për politika publike të cilët i keni uh, kryu, dhe më pas edhe për çështjen aktuale që i tangon kryesisht shtrit. Besoj do të takojmë në një rast tjetër ku do jeni po ndoshta në postë vendimtarse. Edhe kjo ka rikë ndoshta do jetë më e nxehtë. Me pyetje më më konkretisht për ju se çka mund të ju të bëni që të ndriçoni realitetin të cilën e kemi këtu. Gjithmonë do ku nisur nga ju për të mirë edhe uh, shimin një ratë tjetër, suksese edhe i prif të mbara. Fajnë derë, do